Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, paqja, mëshira e Allahut, lutjet më të mira, qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe vazhdojnë ta ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, duke ndërlidh me temën e ligjëratës e cila ishte para para ezanit, dua ta vazhdoj këtë hutbe me një këshillë, e cila më duket prej këshillave më të bukura që i kam lexu nga njerëzit. S'flas për fjalët e Allahut dhe për fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por për këshillat më të bukura që kam dëgju që dikush ja ka dhanë fëmiut të vet. Bëhet fjalë për disa këshilla të cilat janë përmendur në Hilet el Aulia nga disa shokë të Xhafer as-Sadiq, që kanë hy ke ai dhe e kanë pa duke i fol djalit të tij Musës. Djalit të tij Musait dhe i ka dhe po e këshillonte me disa fjalë dhe ato i kanë transmetuar nga ai. Unë i kam marrë, i kam shënu dhe dëshiroj që një nga një t'ua përcjell juve. Vëllezër të nderuar, Hyn ke Xhaferi i cili ishte stërnip i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i drejtohet ai djalit të vet duke i thanë. Thot, o biri im, pranoje këshillën, se në qoftë se ke me i pranu këta këshilla, Ke me jetu, ke me jetu rahat në këtë dunja dhe ke me vdek faqebardh. Ke me jetu i qetë në këtë dunja dhe ke me vdek dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dhe njerëzit kanë me qenë të knaqur me ty. Thot, o biri im, knaqu me atë të cilën ta ka dhanë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kënaqu me atë të cilën ta ka nda ty Allahu subhanahu wa ta'ala, se kush kënaqet me atë që ja ka caktu Allahu bëhet i pasur. Ndërsa, kush e zgjat shikimin drejt atyre të cilët vu ka dhanë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk është i kënaqur me atë që Allahu i ka dhanë, ka me vdek i varfër. Dhe për këtë Allahu subhanahu wa taala e vërteton të njëjtën ku thot wala tamuddanna aynayk. Mos i zgjat shikimet e tyre tuaja, mos i zgjatni shikimet drejt atyre të cilët ne i kena dhënë begati të ndryshme, lineftinehum fi, që na t'i sprovojmë me ta. Mos mashtron pse dikuj Allahu i ka dhënë diçka dhe dikuj tjetër i ka dhënë diçka tjetër, të cilën ti nuk e posedon, se çdo send që të jep Allahu subhanahu wa taala në dunja dhe nga çdo send që të privon Allahu në këtë dunja është sprovë. Dhe shumica e njerëzve bijnë në sprovën e begatisë dhe tejkalojnë sprovën e vështirësisë. I thotë Dhe për këtë vëllezër thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Irda bima qasam Allahu lak takun aghna an-nas." Bëhu i kënaqun me atë që ta ka dhënë Allahu, thuj elhamdulillah për mirësitë që m'i ka dhënë, ke me qenë njeriu më i pasur. Ke me qenë njeriu më i pasur. Dhe për këtë thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Ibn Majës, Thotë, të mos intereson ty dynjaja ka me të dashtë Allahu. Të mos intereson ty çka posedojnë tjerët, mos i shikon njerëzit për interes, kanë me të dashtë edhe njerëzit. Vazhdon vëllezër, Xhaferi i drejtohet birit të vet dhe duke i thanë, o biri im, kush knaqet, Me atë kush nuk knaqet me atë që ja ka dhanë Allahu, fillon dhe dyshon në Allahun subhanahu wa ta'ala. Fillon dhe dyshon dhe thot pse Allahu s'më dha mu, pse i dha atij. Pse a jam unë ma i keq se ai nëse shikoj se ai çka bën. Harron urtësinë dhe mprehtësinë në vendime të cilën e cakton Allahu subhanahu wa taala. Vazhdon dhe i thot, o biri im, kush e nënvlerëson gabimin e vet, në syrin e tij madhrohet gabimi i tjerëve. Dhe kush e llogaritën të madh gabimin e vet, në sytë e tij llogaritet i vogël gabimi i tjetër, i, i, i tjetrit. Dhe për këtë vëllezër, prej sprovave që Allahu ja dërgon njerëzve, është që i bën ata të mirren me gabimet e tjerëve duke i harru gabimet e veta. Të jenë të njoftuar në detaje me gabimet dhe si kanë ndodhur dhe pse kanë ndodhur dhe cila është arsyeja dhe ku ka ndodhur gabimi i tjetrit, ndërsa harrojnë gabimet e veta. Dhe dalin para Allahut, Allahu i pyet për gabimet e veta dhe i pyet se pse jeni marrë me gabimet e të tjerëve. Dhe kjo është sprovë prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtari i vërtetë, gabimet e veta i shef sikurse është pranë një mali të madh dhe ky mal po bjen përmi te. Duket gabimi i tij edhe pse ndoshta nuk është shumë i madh, madhrohet në syrin e tij dhe nuk ka vakt m'u marrë me të tjerët. Ndërsa ai i cili nuk është i tillë vëllezër, ai i cili është mëkatar, se ka frikë Allahun, ai e shef mëkatin e vet sikurse një mizë e vogël që është ndalur në hundën e tij dhe e largon me dorë. Hajt se kollaj është kjo punë. Hajt se kollaj është kjo punë dhe vazhdon kështu gjatë gjithë jetës së tij duke largu dhe duke largu deri kur del para Allahut subhanahu subhanahu wa taala. Vëllezër të nderuar, Allahu subhanahu wa taala thot: "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Dhe mos ma lavdoni veten. Mos ma ngritni veten. Dhe thot Allahu subhanahu wa taala se shumë prej njerëzve tentojnë du ta ngrisin veten jo me veprat të cilat i posedojnë, po duke i ul tjerët dhe mendojnë që ose unë shtypin tjerët, unë ngritem, jo vallahi. Allahu thot fala tuzakku anfusakum, mos ma levdoni veten. Mos ma pastroni vetin, e din Allahu shumë mirë kush sa ish besimtar. Vazhdon vëllezër dhe e këshillon Xhaferi birin e tij thot o biri im, kush e zbul e, z, e largon, e zbulon mbulesën e të tjerëve, do t'i zbulohen gabimet e tij edhe në qoftë se është në shpinë e tij. Myllet në shpi, mas me ia pa gjynahet, ja zbulon Allahu subhanahu wa ta'ala. Kush e prishën perden e gabimeve, dikush ka ba një gabim, ja ka mulu Allahu, s'e din njerëz, ky krenari e ka zbulu dhe fillon ta shpalos këtë, i garanton Allahu subhanahu wa ta'ala se Allahu ka m'i korit dhe ka m'ia zbulu të metat e tij. Dhe këtë, përveç këshillës që ia jep birit të vet, e vërteton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e shënon Ibn Majah dhe transmeton Abdullah ibn Abbasi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot men satara satara mu'minan, ai i cili e mbulon një besimtar, Allahu subhanahu wa taala, një njeri që e beson Zotin, Allahu ja mbulon atij në dunja dhe në ahiret. Po ai i cili ja zbulon të metat njerëzve, ja zbulon të metat besimtarëve, ja zbulon gabimet njerëzve, Allahu subhanahu wa ta'ala do ta koris atë në qoftë se është edhe në shpinë e tij. Myllet në shpi, mas me ia pa askush, e korit Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. E më çka ma e keqja, vëllezër, Allahu subhanahu wa ta'ala edhe në ditën e gjykimit ja paraqet, ja zbulon të metat e tij Allahu subhanahu wa ta'ala na rujt. Dhe për këtë, ata të cilët dëshirojnë t'i mbulohen mëkatet në këtë dunja dhe dunjan tjetër, dhe çdokush prej neve është gjynahqar, le t'ja mbulon njerëzve mëkatet. Nuk të ka çu Allahu subhanahu wa ta'ala ty kontabilist i veprave tjerëve. Si thohet kena, s'je ti knjigovoç me ja udhëheq njerëzve, këtu e ke në minus, këtu e ke në plus. Kush t'ka, kush t'ka obligu me këtë? Kush t'ka ngarku me këtë? Kush t'ka thonë se ke m'u vetë për këtë? Kena m'u vetë për veprat tona, vëllezër, dhe kena m'u vetë se çka kena folë për tjerë. Po, kena m'u vetë. Andaj, mos bim n'sprovën e shejtanit, i cili Gjoja se për shkak se më vjen keq, gjoja se pse më dhimet, gjoja pse është vllau im, gjoja se është motra jeme, e kështu me radhë, unë më dhem shumë dhe ja shpalosi këto se më vjen keq, po ndjej keqardhje dhe ta bisedojmë. Këto janë kurtha të cilët Allahu subhanahu wa taala i hudh në zemrat e njerëzve për t'ia prish besimin e tyre, për ta prish imazhin e tyre dhe për ta prish imazhin imazhin e të tjerëve. Vëllezër të nderuar, vazhdon këshilla e tij dhe thotë kush e nxjerr shpatën e padrejtësisë, do të vritet me të. Kush ja hap gropën vëllaut vet, do të bjen në të. Dhe këtë e vërteton Allahu subhanahu wa taala në suratul Fatir, ku thotë. Wala yahiqqu al-makru sayyi. Dhe e keqja të cilën dikush e bën, nuk i kthehet vetëm se atij që e ka bë. Diku i kthehet në këtë dunja, diku i kthehet dunjan tjetër. Thot Allah subhanahu wa taala, "Wala tahsabanna Allaha ghafilan." Mos meno se Allah subhanahu wa taala është i pakujdesshëm ndaj asaj të cilët bëjnë keqbërësit. Allahu i vonon në një ditë ku do të shtangen shiqimet. Allahu subhanahu wa taala na ruaj. Vazhdon këshilla vëllezër dhe thot, kush shoqërohet me mendjelehtit, do të nënçmohet dhe do të përçmohet. Dhe ai i cili shoqërohet me njerëzit e dijes, me njerëzit e hajrit, Allahu subhanahu wa taala do ta nderon atë. Dhe kush rrin vende të këqija, do të do të jetë pjesë apo do të dyshohet për të dhe Allahu subhanahu wa taala thot Khudhil afu, fali njerëzit. Fali njerëzit. Thot wa'mur bil urf dhe urdhëroj njerëzit me mirësi, me këshilla të mira, me tradita të mira. Wa'rid anil jahilin, edhe mos u merr me njerëzit të cilët nuk dinë dhe të cilët janë mendjelehtë. Thot vëllezër, o biri im, këshilla tjetër, ruaju që të mos i nënçmosh dhe t'i përçmosh njerëzit. Mos i ofendo, mos u tall me tjerë, mos i ul tjerë duke ngrit vetë, s'din ky, ky s'din, ky s'din, s'di ky kurgja, as në shkollë, as s'di mu vesh, as din kështu, as e din atë, as e din këtë, mos i përçmo njerëzit, mos i nënçmo njerëzit, thot, sepse ai i cili e bën këtë, i njëjti ka mu nënçmu dhe ka mu përçmu, dhe ruaju nga për, me çështje të cilat nuk të përkasin ty, sepse kjo ka me të poshtru. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bi hasbi mri'in mjafton për njeriun sherr, mjafton gjynah me dal para Allahut që se s'ke asnjë gjynah tjetër. Vetëm se e ke nënçmu dhe një besimtar. Veç kjo me qenë dynja, në dynja mëkati jat, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të mjafton. S'duhet më shumë. Ndërsa thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e Ebu Hurejrës, min husni islamil mar'i terku ma la jani. Nëse do me ditë dikush se çfarë islamit ka, shife a merret me çështje të cilat nuk i takojnë. Bukuria e islamit të vërtet është që njeriu të mos merret me çështje të cilat nuk i takojnë atij. Vazhdon këshilla e tij dhe thotë, O biri im, thuje të vërtetën, në qoftë për ty ose në qoftë kundër teje, që të dallohesh nga rrethi jot. Kulil haqqa walau kana murra, thuje të vërtetën, edhe në qoftë se është e idhët. Thuje të vërtetën. Thuje të vërtetën. Vazhdoj me këshilla se ka shumë për të folur, këto janë çdo njëra temë veti, por si shkak i kohës, vazhdon dhe thotë Ebu Xhaferi djalit të vet, o biri im, lexoje Kuranin, përhape selamin, urdhëroj njerëzit për të mirë, ndalo nga e keqja, lidhu me atë që të ka shkëput lidhjen me ty. Ai i cili s'të flet, fliti. Ai i cili nuk de me të fol, shka fliti i pari. Thot, dhe jepi atij i cili të kërkon. A thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për besimtarët, thot ky nuk i flet, ky nuk i flet, ma i miri para Allahut është ai i cili fillon me selam. A nuk thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk hyni në xhenet derisa s'keni mu dasht dhe nuk keni mundësi mu dasht derisa derisa nuk afroheni me njërin tjetrin. Thot a me ju kallzu diçka e cila ka me ju shtu dashurinë? Ja nuk hyni në xhenet derisa s'keni besu dhe s'mundeni me besu derisa nuk e doni njëri tjetrin. A doni me ju kallzu se si mundet mu arrit një prej mënyrave me arrit dashurinë? Ka thonë shtoni selamin njëri me tjetrin. Vëllezër të nderuar, Dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin e Uthmanit, "Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama", më i miri prej juve ishte ai cili e çilën Kur'anin, e lexon Kur'anin, e mëson Kur'anin dhe atë ja mëson të tjerëve. Thot thot Xhaferi, ruaju, thot nga përgojimi, ruaju nga bajtja e fjalëve. Mos baj fjalë, mos shpif për njerëzit, sepse kjo mbjell armiqësi në zemrat e njerëzve. A nuk ka thonë, vëllezër, shikoni çfarë hadithi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhul al janna an namam. Ai i cili bart fjalë mes njerëzve, s'ka me hy në xhenet. Nuk e tham unë. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk hyn në xhenet ai i cili merr fjalë pi njënit, shkon i kallzon atij tjetrit. Merr fjalë pi këtij, shkon e bën, ja çon atij tjetrit. Thot Allahu subhanahu wa taala në Suretul Kalem dhe mos ju bind, mos e nigjo, mos ja vën veshin askujt i cili betohet shumë dhe e ka ul veten e tij, ai përqesh njerëzit, ai shpif për njerëzit, thot ai përhap fjalë nëpër njerëzit, thjesht ai merret me njerëzit, Allahu subhanahu wa taala na rujt. Këshilla tjetër, vëllezër, thot, ruju nga nxjerrja në pah e metave të njerëzve. Mos t'ja zbulon njerëzve të metat, mos t'ja kallzon njerëzve të metat që i kanë, sepse ai i cili merret me të metat e njerëzve është shënjestër, gjithë gjujnë atë, gjithë kanë me gjujt në këtë. Dhe për këtë Zedan el Medeni thotë kam pa njerëz të cilët kanë pas gjynahe. Kanë pas shumë gjynahe, kurrë s'kanë folë për gjynahet e tjerëve. Janë brengos për gjynahet e veta. Allah subhanahu wa taala nuk ja ka shpalos gjynahet e tyne. Kam pas njerëz cilët na janë duk mashallah s'kan pas gjynahe, kjo mashallah. Ka folë për tjerët, na ka shpalos Allahu gjynahet e tyre që kurrë s'kena mendu se ata i kanë ato gjynahe. Allah subhanahu wa taala na rujt. Vëllezër, I thotë për në fund, o biri im, nëse kërkon bujarinë, kërkon me qenë i mirë, kërkon me qenë zemërgjan, kërkoje atë në burimet e saj, sepse bujaria ka burime, burimet kanë rrënjë, rrënjët kanë degë dhe degët japin fruta. Fruti i mirë, pa rrënjë të mira, nuk mundet me qëndru dhe rrënja nuk qëndron e fortë pa mos me pas vendburim të mirë. Dhe për këtë Allahu subhanahu wa taala e përmend në Kur'an Në ku thot Allahu subhanahu wa taala ju nuk ka sjell juve shembullin apo a nuk e shihni se çfarë shembull ju ka thjer, ju ka sjell Allahu subhanahu wa taala të fjalës së mirë është sikurse pema e mirë. Asluha thabit wa far'uha fi sama. Është e fortë në tokë, e ngulitur, stabile në tokë dhe i ka çu degat përpjetë. Tu'ti ukulaha kulle hinin bi idhni rabbi. Dhe ajo e jep frutet, kohë pas kohe, frute të mira për njerëzve, ja shofin njerëzit hajrin. Thotë, ndërsa shembulli i pemës së keqe, është si ajo pema e rrëzume, s'ka mujt as vedin e vet m'i majt. Degë të rrëzume për toke, frute nuk ka. Kështu Allahu subhanahu wa ta'ala jep juve shembuj. Se e paraqet këtë pemën vëllezër, se e shembur, e paqëndrueshme, s'ka ekzistencë pi saj, s'ka hajr pi saj. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i muslimanit të mirë, i shokut të mirë, është si shembulli i atij që shet parfema. Edhe në qoftë se s'ne parfem, kur ke me dalë, pi aty ka me t'ardhë era mirë. Ama shembulli i atij njeriut të keq, shokut të keq, është si shembulli i atij i cili punon me hekër. Punon me hekër, shkon atje, teshat digjen, të vjen era, e, era shfajt, të vjen era ram, edhe qoftë se ai nuk ka dash me të ba keq. Atmosfera është e tillë. Lus Allahun subhanahu wa taala, të na bën neve, prej robëve të tij të sinqert, prej robëve të tij të mirë. Çdokush prej neve është gabimtar. Po mjerë për atë i cili tejkalon gabimet e veta dhe fillon të mirret me gabimet e tjerëve, kjo është si shembulli i atij i cili po ec dhe pranë vetit ka gropa, pranë vetit ka pengesa, ndërsa ky qëllon me dyrbia. I shikon, oh, shikoje atje, oh, shiko këtë tjetrin. E harron veten e vet dhe nuk e sheh veten e vet ku ku po shkel. Dhe Allah subhanahu wa taala nuk nuk na ka dhënë neve dy zemra dhe dy mendje, një na ka dhënë për m'u marrë me veten tonë. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala Muhammedin wa ala.